sin që papastërtia, pistllëku dhe plerat në Shqipëri janë shumë të mëdha se çdo dëshirë dhe se çdo punë e jashtëzakonshme që disa organizata ose ndoshta të gjitha bashk mund të bëjnë në Shqipëri. Keni një ndjesi që e keni të pamundur ta bëni misionin tuaj apo jesh i vështirë dhe i realizueshëm? Unë them që është i vështirë, por që është plotësisht i realizueshëm. Po, mirë, më thuaj çfarë po ndodh dhe në çfarë gjendje jemi ne sipas këndvështrimit dhe gjetjeve tuaja? Letimi që të shkosh në gruderdhjen e ishmit, mund të vësh duart në kokë për hatan që shikon atje dhe çfarë bën populli shqiptar, se në fakt jemi ne ata të gjithë atje në gruderdhje. Por megjithatë, ne i kemi bërë një premtim atij lumi në gruderdhje, i kemi thënë që do të ndryshojmë çfarë kemi në dorë të bëjmë me gjithë aktorët, qoftë brenda dhe qoftë jashtë. Përpara disa vitesh, një nga shkrimtarët shumë të mirë edhe akademik, djali lexuar, Ardian Bebiu, ka bërë një botim publikimi i cili shpëlqyer shumë, është publikuar edhe në Itali me shumë sukses, i quhet Sendet që sjell deti. Dhe në fakt në kohën e Enver Hoxhës pak njerëz e dinë që në detet që nuk shkeleshin si ai i nga Kepi Rodoni deri në Bisht Pal, atje vinin lloj-lloj gjërash që sillte deti. Ndërkohë lumenjt tani sillin gjërat tona, se lumenjt lindin nga territori shqiptar dhe derdhen në detin shqiptar. Për të gjithë ata që na dëgjojnë, çfarë gjeni ju? Çfarë ka më me shumicë në gjërat që sillin lumenjt dhe që ja derdhin vetes? Po, më shumë ne gjejmë shishet në fakt e ujit, shishet e pijeve, që janë ato 1.5 litër e lartë, edhe shishet që janë 0.5 litër, ato të ujit janë më tipiket, e pastaj janë detergjentët, të bën shumë për shtypi adi, se ne i pastrojmë shumë shtëpit në shqiptarët, po atje në gruderdhje vë duart në kokë se sa detergjent ne gjejmë. Përveç këtyre, ti mund gjesh edhe materialet të tjera, si kurse janë shapkat, mund të gjesh, po themi, medikamente me shumicë që ne i kemi hasur. Ne në fakt kemi bërë një grafik të plot të 15 sendeve që hasen më shpesh edhe në Shqipëri dhe